अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुं व बशीर। व अन इस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युमत्तिकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मा व यु'ति कुल्ला ज़ी फ़ज़लिन फ़ज़ला। व इन तवल्लव फ़इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन कबीर। ये सूरह हूद की आयत हैं, 3 और 4। इनका तर्जुमा है कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो, मैं यकीनन तुम्हारे लिए उसकी तरफ से. Ky është ajeti I tretë dhe I katërt I surës Hud. Përkthimi I tyre është: të mos adhuroni askënd tjetër përveç Allahut, sepse unë, pra Muhamedi, jam për ju një paralajmërues dhe sjellës I lajmit të mirë prej Tij, që ju porosis të kërkoni falje nga Zoti juaj e të ktheheni tek Ai me pendesë. Ai do t'ju jap të shijoni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar dhe do t'i jap çdo të miri shpërblimin e merituar. E nëse ktheni shpinën, unë ndruaj dënimin e një dite të madhe për ju. Në botë, gati në të gjitha vendet, ka çrregullime në ndonjë formë apo në tjetër. Kjo vjen për shkak se njeriu e ka harruar qëllimin e ekzistencës së tij, që është t'i kushtoj vëmendje adhurimit të Zotit të Madhërisëm, të përpiqet për të gjetur afrimin e Tij. Ndërsa afrimi I Zotit nuk mund të gjendet pa adhurim. Çfarë është adhurimi? Nuk mjafton vetëm të falësh namazet e 5 vakteve, duke I menduar si një obligim. Ka nevojë që ato namaze
t'i falni duke I zbukuruar. अल्लाह ताला के Nuk bëhet fjalë për vetëm zbukurimin e jashtëm अल्लाह ताला të namazeve, sepse ai nuk na mjafton. कोशिश करने की जरूरत Madje në çdo çështje सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Zotin duhet ta kemi përpara. की हर मामले में Duhet të përpiqemi कोशिश करना भी për të marrë ngjyrat e tij. अल्लाह ताला की सिफात को Në çdo çështje duhet të ndjekim modelin e Hazret Profetit Muhammed अपने आप sallallahu alaihi wasallam, की कोशिश करने की जरूरत भी है duke marrë parasysh atributet e Zotit. कुल इबाद की Gjithmonë ka nevojë të përpiqemi अपनी तरफ से për tu përshtatur me to. जब ये हालत होगी Ka nevojë तो इबादत për përpjekjet nga çdo individ për të përmbushur detyrimet që ka हज़रत मसीह ai ndaj krijuesit बारे में फरमाते हैं dhe detyrimet që ka ndaj krijesave të tij. Njeriu kur do të jetë në këtë gjendje, vetëm atëherë ai mund të konsiderohet besimtar I tillë që përpiqet ta plotësojë detyrën e adhurimit. उनका खलास Hazret Mesihu I premtuar alayhis salam lidhur me këtë çështje thotë: Një gjë shumë e çuditshme është përmendur si përgjigje e një pyetje që ekziston. क्या है Çfarë mund të jetë përmbledhja e të gjitha shpjegimeve dhe hollësive që janë përmendur në Kur'an? Thot, ताला के सिवा हरगिज हरगिज किसी की të mos adhuroni askënd tjetër përveç Allahut. असल बात यह है कि इंसान की पैदाइश की इल्लत La ta'budu illa Allah. यही उसकी Të mos adhuroni askënd tjetër përveç Allahut. जैसे दूसरी जगह फरमाया है Me të vërtet, खलक़तुल जिन्ना वल इंसा qëllimi thelbësor I krijimit të njeriut është pikërisht adhurimi. में उसको कहते हैं कि इंसान Siç thot किस्म की në një ajet tjetër, कजी को दूर करके وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. जैसे Unë nuk kam krijuar gjindet dhe njerëzit përveç se të më adhurojnë mua. अरब कहते Në të vërtet, adhurimi është ai मोहब्बत që kur njeriu të pastrojë zemrën e tij करके आंखों में nga çdo vrazhdësi e shtrembërim जब दिल की जमीन में dhe ta rregullojë atë në atë mënyrë siç rregullon tokën bujku para se të mbjellë diçka. Arabët përdorin një shprehje maurun muabbadun, do me thënë ashtu siç thërmohet kuhli, pra një pëlhur që përdoret për të zbukuruar qepallat e syve. Në të njëjtën mënyrë edhe toka e zemrës të mos ketë asnjë gur apo vrazhdësi dhe të jetë aq e pastër saqë aty të mbetet vetëm shpirti dhe asgjë tjetër. तो इसमें अनवा व अक़साम के फल पैदा होते Ky ndryshe quhet adhurim. Nëse ky pastrim I bëhet pasqyrës, atëherë ajo të tregon pamjen dhe nëse I bëhet tokës, ajo pjell lloj-lloj frutash. हैं हमारी Edhe njeriu që është krijuar të adhurojë Zotin, nëse pastron zemrën e tij aq mirë saqë të mos mbetet asnjë idhull dhe asnjë lloj shtrembërie, atëherë Zoti do të pasqyrohet në të. जिस तरह के जिम्मेदार फसल लगाने से पहले कर Pra, ky quhet adhurim, siç na ka shpjeguar Mesiu premtuar alayhis salam. साफ शफा Njeriu gjithçka të bëj për hir të Zotit. चेहरा नजर आता है Duhet ta rregulloni zemrën ashtu होगी siç bujku lëvron tokën para se të mbjellë diçka. में अच्छी तरह Jepni zemrës shkëllqimin e një pasqyre. अच्छे फल लगते हैं Vetëm atëherë, ashtu siç toka në këtë rast sjell frutat e lloj-llojshme, अच्छे फल लगेंगे edhe zemra dhe shpirti I njeriu do të ketë fruta të mira. कि जब तक माँ सवाए अल्लाह के कंकर और संगरेजे जमीने दिल से दूर न कर Pastaj Mesiu premtuar alayhis salam vazhdon: की तरह मुसफ़ा और सुरमा की तरह Prandaj बना लो mos humbni durimin derisa nuk përfundoni të pastroni tokën e zemrës nga gurët që nuk I përkasin Zotit, सब्र नहीं करना dhe derisa nuk e bëni zemrën të pastër si pasqyra dhe të imët si kuhli, बस आजकल के फसाद duhet të vazhdoni të bëni përpjekje. के फजल को हासिल Pra, करने के लिए do të thot bëni përpjekje të vazhdueshme. Besimtari nuk duhet të dorëzohet derisa nuk e arrin këtë gjendje. अक्सर ऐसा होता है कि एक इंसान बराह रास्त
किसी फसाद में और या शर में Pra फंसने këto ditë për të shpëtuar çrregullimeve ka nevojë që njeriu me sinqeritet të plot të krijojë kontakt me Zotin. शर उस पर Shpesh ndodh që një njeri drejt për drejt nuk përfshihet në ndonjë sherr. Megjithatë, për shkak të ambientit apo të shoqërisë, çrregullimet që ndodhin përreth ndikon tek ai. Dhe ai vetvetiu bëhet pjesë e tyre. की वजह से फिर ना सिर्फ हकूक की अदायगी नहीं हो रही होती बल्कि Dhe लाशुरी për këtë arsye, jo vetëm që nuk plotësohen detyrimet, इसकी मोटी मिसाल por në mënyrë të pavetëdijshme njeriu edhe merr pjesë në mizori. जो बाद में Shembulli i përgjithshëm është ajo sjellje që bëhet me ahmedianët në disa vende. कुछ जानते भी नहीं वो भी Disa njerëz të cilët nuk dinë fare për ahmediatin, पाकिस्तान में por duke u ndikuar nga kundërshtarët e xhamatit, sidomos në Pakistan, खिलाफ duke u ndikuar nga ligji, अल्फाज इस्तेमाल करते në shumë vende thonë fjalë të padenja हैं अल्फाज इस्तेमाल rreth Mesiut të Premtuar alayhis salam. Nënshkruajnë बस ऐसे लोगों की formulare të tilla që janë të padenja për Mesiut të Premtuar alayhis salam. Adhurimet e njerëzve të tilla, दारों के कुर्ब हासिल करने के लिए adhurimet e njerëzve të tillë në mënyrë të pavetëdijshëm janë për njerëzit e jo për Zotin. ना सही लेकिन लाशोरी तौर पर Ata në mënyrë të pavetëdijshëm nuk i kushtojnë हासिल करने की rëndësi asaj që urdhëron Zoti. Ata po e përzien fen me botën, इनको shkelën edhe हिला लिया जाए atëherë shkelin edhe detyrimet që njeriu ka ndaj Zotit, edhe ato detyrimet që ka ndaj krijesave të tij. तो फिर हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद दोनों Në historinë e feve kështu ndodhi. मज़ाहब की तारीख में Çdo herë kur erdhi një fe हमेशा edhe कि एक वक्त i में kaloi दीन में një kohë e gjatë, atëherë खुदा ताला fillojnë të bëhen çrregullime. अम्बिया का सिलसिला जारी रखा Prandaj Zoti i dërgon ज़माना गुजरने के बाद profetët e tij जब दीन अपनी te असल से popujt në mënyrë të her pas hershme. उसकी रूह खत्म होनी शुरू हो जाए Pra, pas një kohe të gjatë, कौमों kur feja nuk mbetet në themelet e saj dhe ajo fillon të zbehet shpirti, atëherë për të alarmuar popujt, खुदा ताला से रहनुमाई पाकर për të sjell përsëri ata në rrugën e drejtë, edhe për të ringjallur shpirtin e adhurimit tek ata, profetët luajnë rolin e tyre duke u lidhur जहाँ आपके drejt për drejt me Zotin. अल्लाह ताला की Dhe kur Zoti i dërgoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, मानने वालों को सिखाए गए atëherë muslimanët mësuan mënyrën e duhur të adhurimit prej tij. वसल्लम जो इंसान कामिल थे जिनमें खुदा ताला की सिफात I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam जिस हद तक ishte bërë pasqyr पैदा हो गई e atributeve të Zotit हमें हुक्म फरमाया कि dhe ato plotësuan në qenien e tij पैरवी करोगे në nivelin më të lartë që mund ta gëzojë një qenie njerëzore. जिसकी नमाजें Atëherë Zoti u dha urdhrin besimtarve बल्कि हर që ndiqeni modelin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sepse modeli i tij është përsosur. इबादत के मयार हासिल करो Vetëm atëherë mund të arrini tek unë. गो Ky është ai profet që jo vetëm namazet fardh apo nafil ishin adhurim, प्यारे नबी por çdo vepër dhe çdo fjalë e tij ishte ibadet. से Pra, kapini këto nivele लेकिन të ibadetit. इसके बावजूद Edhe pse feja खुदा ताला ने खुद भी është përsosur और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से deri në ditën e gjykimit, कि जिस तरह से हमेशा से ये तरीक चलाया por Zoti ka vendosur के बाद dhe na tregoi edhe përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ashtu si në çdo fe, edhe muslimanët pas një kohe मानों में भी do të pësojnë rënje हालत फसाद और dhe से दूरी पैदा होगी do të largohen nga तो बावजूद इसके themelet e कि fesë. आप आखिरी नबी हैं कोई नबी आप Edhe pse नहीं आ सकता शरीयत लेकर Hazrat profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam आखिरी किताब है është profeti i fundit pas të cilit फरमाया nuk mund të vijë ndonjë sheriat i ri. कि दीन Pra, sheriati i tij është përfundimtar deri në ditën e gjykimit. Prapë se prap,
tha, Zoti tha se edhe muslimanët do të largohen nga feja. तो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा Kur kjo largësi dhe kjo rënje do të arrijnë në kulm, दीन को atëherë दुनिया पर कायम një ndjekës i vërtet तरफ से आएगा do të ngrihet prej Zotit और për të rivendosur fenë në ये botë. हकीकत बयान करेगा Ky ishte paralajmërimi. और ये सब कुछ आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का Dhe ai do të vinte për të treguar edhe një herë shpirtin e adhurimit. की Ai गुलामी में ही करेगा çdo gjë do të fitonte कि अभी तक मुसलमान vetëm की अक्सरियत për shkak të ndjekjes së përsosur të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. की हकीकी इबादत की तरफ बुला रहा है उससे दूर रह Por këtë realitet deri tani shumica e muslimanëve nuk e kuptojnë. जो फिरका है मुसलमान Edhe वो अपनाए हुए duke qenë larg जिसे सवाए फसाद के themelit të fesë, larg profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në mënyrën e tyre vazhdojnë të ऐसे लोग ndjekin fenë. नाम की बदनाम Gjë që sjell vetëm çrregullime, sidomos në vendet islamike. Jo vetëm që sjellin çrregullime, por bëhen gjithnjë shkas अल्लाह ताला इस पहली për të sjell një famë të keq fesë islame. Hazrat profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam është nazir, pra alarmues, ashtu siç ka qenë para 1400 vjetësh. एक नजीर Në fund të këtij ajeti që lexova, Zoti thot: का जमाना ता क़यामत है innani lakum minhu nazirun wa bashir. Pra, un jam prej Zotit alarmues edhe sjellës i lajm të gëzueshëm. आज भी Pra, nga që koha e tij është deri në ditën e Kiametit, और गैरों को भी ai होशियार कर deri atëherë do të mbetet edhe alarmues edhe नजीर का मतलब sjellës i lajmit të gëzueshëm. मतलब नहीं होता है बल्कि होशियार करना है Pra, edhe sot ai është alarmues edhe për muslimanët, edhe për të tjerët. Nazir, pra fjala që është përdorur në Kur'an, nuk do të thotë vetëm kërcënues, por edhe alarmues. Që njerëzit të, domethënë, thotë që ju të largoheni nga veprat e këqija. Ai इस्लामी thot, तालीम की हकीकत से दूर हटकर pra profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, दीनों दुनिया के नुकसान që po ju alarmoje कतई नजर nëse do të largoheni nga mësimet e fesë islame. अगर Edhe pse दीन पर पूरी तरह कारबंद नहीं ata तो फिर jeni ata që recitojnë shahadetin नुकसानात edhe më besoni वो तुम्हें भी होंगे me fjalë, por nëse nuk e praktikoni fen ashtu siç duhet, और फिर atëherë ये भी do है të pësoni इस हकीकत को dëmet कि आखिरी में që mund të vinë për shkak të kësaj këtij largimi. का कुर्ब दिलाने के लिए आया है Pastaj edhe një alarmim tjetër खाने के लिए आया që është nëse kuptoni realitetin है आखिरत की që बशारतों को edhe ai që do të vi në ditët e vona मसीह मौद do të vi për t'ju mundësuar afrimin e Zotit के बारे में dhe për t'ju mësuar mënyrën e adhurimit. Atëherë do të keni lajm të gëzueshëm सच है edhe në këtë botë कि edhe इंसान në botën tjetër. किसी ज़की नफ्स की इमदाद के बगैर Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam इस सलूक lidhur me gjetjen e afrimit të Zotit thot: इंतज़ाम व इंसलाम के लिए अल्लाह ताला ने कामिल नमूना është të vërtetë që njeriu nuk mund të arrijë nivelin e afrimit të Zotit pa ndjekur dikë që është i pastruar shpirtërisht. अल्लाह फरमाया फरमाते हैं Për këtë arsye, Zoti na e dërgoi modelin e përsosur të Hazrat Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe nisi zinxhirin e pasardhësve të tij të vërtetë. बच्चा नहीं है Siç dihet, लाई गोटी देने से के वक्त असल दरख्त को काट thot Mesiu premtuar alayhis salam, इसी तरह पर यह जिम्मेदारी siç dihet që nëse një njeri që nuk vjen nga një familje që merret me buqësi, इंसान के gjatë të harjes, जो तो pra gjatë
heqjes së barrave të këqija. Gjatë të harjes mund të heq edhe pemët apo fidanet që nuk duhen shkullur. Në të njëjtën mënyrë, edhe këtë punë që është një përgjegjësi shpirtërore, njeriu nuk mund të bëj siç duhet derisa të mos ketë lidhje me dikë që është i përsosur shpirtërisht. Vetëm ai mund t'ju tregojë nevojën e një mësuesi shpirtëror, i cili ka kapur të gjitha fazat e mbjelljes, vadidjes dhe të harjes. Pa ndjekur një mësues të përsosur shpirtëror, adhurimi i Zotit prej njeriu është si puna e asaj fëmije të papërvojë që shkul fidanet në ar dhe mendon që po shkul barrat e këqija. Mos mendoni që adhurimin mund ta mësoni edhe vetë. Jo, derisa nuk mëson një profet se si duhet bërë adhurimi, nuk mund të ndiqen rrugët që të çojnë vetëm te Zoti. Shtrohet pyetja se si mund të arrihen të gjitha këto gjëra. Përgjigjen e kësaj e ka treguar vetë Zoti. Bëni istighfar. Çfarë është përgjigja? Pra, bëni istighfar. Kërkojini falje Zotit. Nëse do të bëni istighfar me sinqeritet të plot, duke ndjekur modelin e të dërguarit të Zotit, nëse do t'i kërkoni falje për mëkatet tuaja dhe të krijoni vullnet për të mos përsëritur ato mëkate, atëherë ai quhet istighfari i vërtet. Por këtu duhet të keni të qartë që Mesiu premtuar alayhis salam thotë se Zoti dërgon profetet e tij, pra edhe ndjekësit e profetëve të vërtet. Ai ka dërguar Hazrat Profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj dërgoi edhe ndjekësin e tij të vërtet, i cili është pra Mesiu premtuar alayhis salam, siç është ndjekësi i vërtet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili është Khatamul Khulafa tani e tutje. Pra ai që bën istighfar të vërtet, Zoti patjetër e ndihmon atë. Nëse ai ndjek edhe të dërguarin e vërtet dhe zbaton mësimet që ka sjell ai. Pra, Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam ka treguar që ilaçi i gjetjes së Zotit është që të bëni istighfar sa më shumë. Ajetin që recitova unë në fillim, Zoti tregon pikërisht këtë gjë, që si duhet të bëjmë istighfarin. Përkthimi i tij është të kërkoni falje nga Zoti juaj e të ktheheni tek ai me pendes. Ai do t'ju jap të shijoni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar dhe do t'i jap çdo të miri shpërblimin e merituar. E nëse ktheni shpinën, unë ndruaj dënimin e një dite të madhe për ju. Pra, si që tregova, në fillim të këtij ajeti Allahu thot se çfarë është istighfari i vërtet. Ai është, pra istighfari i vërtet është që njeriu me sinqeritet të plot t'i drejtohet atij dhe t'i lutet që ai të lajë ndryshkën e zemrës së tij. Atëherë, sipas premtimit të tij, Zoti patjetër e ndihmon. Por nëse njeriu sot ndjek një rrugë dhe nesër një tjetër dhe nuk tregohet i duruar në istighfar edhe dorëzohet shpesh, atëherë te Zoti ai nuk quhet istighfari i tij, tek Zoti nuk quhet istighfari i vërtet. Istighfari i vërtet është që njeriu të bëj dua, pra lutje, për t'u larguar nga ato ndjenjat dhe mendimet që nuk i pëlqejnë Zotit dhe që e pengojnë për të arritur Zotin. Kur ai fiton këtë fuqi të vetë përmbajtjes, atëherë ai do të fitojë gjendjen që është përmendur në fjalët tubu ilej, që do të thotë
Gjendja kur njeriu në mënyrë të palëkundur zbaton të gjitha porositë e Zotit. देना काफी नहीं। Atëherë ai gëzon edhe afrimin e tij. हालत की तब्दीली Pra, की कोशिश gjithmonë duhet të keni parasysh që istighfari i vërtet nuk është vetëm कुर्ब दिलाती है जब इंसान një fjalë goje, अपनी तब्दीली पैदा करता है। edhe të thuash astaghfirullah, por është përpjekja për ta ndryshuar vetveten. वो दुनियावी फायदे Kjo është ajo që i mundson njeriu afrimin e Zotit. Pastaj ai gëzon edhe dobit materiale, मौलिद इंसान बनता है। siç i tregova edhe në fillim. Pra ai gëzon edhe dobit materiale, po ashtu edhe dobit shpirtërore. इस्तिग़फ़ार के बारे Njeriu fiton bekimet e Zotit. में अलैहिस्सलाम फरमाते हैं Duke shpjeguar तग़फ़िरू këtë ajet रब्बकुम dhe तूबू इलैह। duke folur për istighfarin, चीजें इस उम्मत को अता फरमाई। Mesihu i premtuar alayhis salam कुव्वत हासिल thot: करने के वास्ते दूसरी हासिल करदा "Wa anistaghfiru rabbakum के लिए thumma tubu ilayh." एक Mbani mend, dy gjëra janë dhënë këtij umeti. कि वो ताकत Njëra është për të fituar fuqinë shpirtërore बुराइयों और dhe tjetra është për ta vënë në praktik fuqinë që keni fituar. कुव्वत हासिल हो गई, जो ताकत हासिल हो गई, Pra, उसका अमली इजहार një gjë është që njeriu të fitojë fuqinë फिर që e largon nga mëkatet. हो जो अल्लाह ताला ने अहकामात दिए हैं। Dhe e dyta është vënia ताकत हासिल करने në praktik të fuqisë फरमाया që ka gjetur. कुव्वत हासिल करने के वास्ते इस्तिग़फ़ार है Do të thotë që pastaj जिसके çdo vepër dhe çdo fjalë e njeriu इस्तिमदाद të realizohet në përputhje me porositë e Zotit. अल्लाह ताला से मदद मांगना। Mesihu premtuar Islam thot, istighfari është për të gjetur fuqinë shpirtërore. सूफियों ने लिखा है Ai gjithashtu quhet istimdad dhe isti'ana, do të thënë ti kërkosh ndihmë Zotit. जिस्मानी कुव्वत और ताकत बढ़ती है, इसी तरह पर रूहानी मुक़द्दर Istimdad do të thotë edhe isti'ana do të thotë ti kërkosh ndihmë Zotit. Sufit thonë se ashtu si për shembull njeriu fiton fuqinë trupore me ushtrimet gjimnastikore, në të njëjtën mënyrë ushtrimi gjimnastikor shpirtëror është istighfari. कुव्वत लेनी मतलूब हो वो इस्तिग़फ़ार करे। Pra, nëse njeriu bën me vazhdimsi istighfarin, atëherë gjendja e tij përmirësohet, gjendja e tij shpirtërore përmirësohet edhe forcohet. Mesihu premtuar thotë, përmes tij njeriu fiton një fuqi në shpirtin e tij dhe vendosmëri në zemër. ढांपने और दबाने की कोशिश करता है। Ai që dëshiron të gjej fuqinë, le të bëj istighfar sa më shumë. Ghafara, pra rënja e fjalës istighfar, तो इंसान दबाएगा do të thotë të mbulosh apo të shtypësh diçka. कि अल्लाह ताला को Dhe me istighfarin njeriu përpiqet të mbulojë dhe të shtyp ato dëshirat dhe ndjenjat që e pengojnë nga Zoti. Pra, nëse vazhdimisht do të bëni istighfar, atëherë do të arrini të shtypni ato ndjenjat dhe dëshirat të cilat ju ndalojnë për zbatimin e urdhrave të Zotit, të cilat ju ndalojnë për bërjen e veprave të mira. Në Kur'an ka qindra porosi dhe Mesihu premtuar Islam në një vend thot, nëse anashkalloni qoftë një urdhër apo një vepër të mirë, इस्तिग़फ़ार के यही माने हैं atëherë kjo do të thotë se nuk jeni duke bërë përpjekjet e duhura për të arritur Zotin. गालिब आवे। Ai vazhdon të thotë në këtë citat, शैतान के मुख्तलिफ pra kuptimi i istighfarit është që njeriu të mbizotroje gjërat helmuese që ka në shpirtin e tij. उनसे Tani, çfarë mund të jenë gjërat helmuese? Janë dredhit e shejtanit, magjia e botës materiale, mos shfrenimi nga të gjitha ato gjëra që Allahu ka ndaluar në Kur'an. Të gjitha këto janë gjërat helmuese për njeriu. और नेकियां Njeriu të bëjë istighfar dhe të shpëtojë nga këto gjëra खुदा ताला के अहकाम dhe की राह की atëherë veprat e mira do t'i mbizotrojnë ato. कि अल्लाह ताला ने Mesihu premtuar thotë, किस्म के माते रखे हैं। praktikisht duhet të përpiqesh të shpëtosh nga pengesat e rrugës e cila të çon drejt Zotit. यानी एक जहरीला मादा है
Kjo është shumë e domosdoshme. Zoti ka lënë dy gjëra në brumin e njeriut. जिससे काम E para është शैतान है, helmuese, ये जहरीला मत है। kujdestari i së cilës është shejtani. Domethënë shejtani e mbron atë dhe atë e shfrytëzon për ta manovruar njeriu për qëllimet e tij. इंसान और ये दोनों चीजें Kjo është gjëja helmuese. E dyta është shëruese. और तरियाकी मत है। Të dyja këto ekzistojnë në brumin e njeriu. बुराइयां भी इंसान के अंदर मौजूद हैं, Pra njeriu अच्छाइयां भी इंसान। ka edhe të mirat, edhe të këqijat. अगर अच्छाइयों से बुराइयों को नहीं दबाओगे, नेकियों Nëse से बुराइयों को nuk do t'i shtypni të këqijat me të mirat, भगवान के नीचे उसकी मदद मांगते हुए duke kërkuar falje, nëse nuk do t'i kërkoni Zotit ndihmë, कब्जा जमा लेंगे। atëherë të këqijat do t'i pushtojnë ju. फरमाया कि जब इंसान तकब्बुर करता है और अपने तय कुछ समझता है और तरियाकी Mesiu premtuar Islam thot, kur njeriu krenohet dhe tregohet arrogant, पार नहीं होगा तो vlerëson veten dhe nuk i kërkon ndihmë burimit shërues, वो तकब्बुर है। atëherë fuqia helmuese e mbizotron atë. जब तकब्बुर करता Pra, arroganca është ajo që nuk e lejon njeriu të bëj istighfar, है जो तरियाकी të kërkojë falje dhe nuk e lejon उससे अगर मदद नहीं të kërkojë ndihmë burimit shërues. तो गालिब आ जाती है इंसान पे। लेकिन जब अपने Atëherë fuqia helmuese फरमाया patjetër e mbizotron. जो हकीर समझता है और अपने अंदर अल्लाह ताला की मदद की जरूरत महसूस करता है, उस वक्त अल्लाह ताला की Thot, तरफ से एक चश्मा पैदा हो जाता है। Por nëse veten e konsideron të hiq e të poshtër dhe ndjen brenda që ka nevojë për ndihmën e Zotit, mu atëherë qelet një burim prej Zotit, që robit ja shkrin tërësisht shpirtin. Ky është kuptimi i istighfarit. इससे रूह गुदाज होकर बह निकले। और ये रूह गुदाज होना Pra, istighfari bëhet kur shpirti tërësisht tërhiqet pas Zotit, एक जोश की सूरत में इस्तिग़फ़ार निकलनी चाहिए। gjë që nuk mund të ndodh vetëm me disa fjalë goje, आँख के पानी me fjalë të thata, अल्लाह के हज़ूर झुकते हुए por mund të bëhet vetëm atëherë kur ai इंसान में इनकलाब istighfari pra buron nga zemra me një vrull. Ai quhet istighfari vërtet. फरमाया, यानी ये कि उसको Kur realizohet ai del në formë lotësh para Zotit, atëherë ai sjell një revolucion në qenien e njeriu. जैसा कि पहले बयान हुआ है कि इस्तिग़फ़ार से ताकत आती है। Thot, ky është kuptimi i istighfarit, që njeriu të fitojë fuqinë e cila e mbizotron faktorin helmues. जो दिली जोश से निकल रहा हो, जैसा कि बयान हुआ है। Siç është treguar në fillim, që istighfari sjell një fuqi, pra उसका इजहार ai istighfar që buron nga zemra dhe që del në formë lotësh para Zotit. दिली पैदा करता है। Ai istighfar është istighfari i vërtet dhe sjell कि इबादत një ndryshim të qenësishëm अव्वल në jetën e njeriu. की इताअत करो, दूसरे हर वक्त खुदा से मदद चाहो। Pastaj Mesiu premtuar Islam thot, पहले अपने रब से मदद pra kuptimi i tij është कुव्वत मिल गई तो तूबू e इलैहि para खुदा की तरफ रुजू। ta ndjekësh të dërguarin dhe e dyta gjithmonë ti kërkosh ndihmë Zotit. Kur të gjesh fuqinë e duhur, atëherë tubu ilehi të kthehesh tek ai, pra tek Zoti. अल्लाह ताला की तरफ झुकना है। Pra, sipas rrugës që tregoi Zoti, फिर मुसलसल më së pari njeriu duhet ta ndjek të dërguarin रहेगा, उसे मदद मांगता रहेगा। dhe duke i kërkuar ndihmë Zotit, duhet të përulet para tij. तूबू इलैहि की हालत है। Nëse këtë punë do të bëj me vazhdimsi, atëherë fitohet gjendja që quhet tubu ilej, तौबा कबूल करके उसको që do të thotë të kthehesh tek Zoti. तूबू इलैहि Atëherë, duke pranuar pendesën e robit të vet, Zoti e mbron दो चीजें हैं। vet nga të këqijat, तौबा पर तकद्दुम है, यानी duke shtjelluar gjendjen tubu ilej. Mesiu i premtuar al-Islam thot, पहले istighfari dhe pendesa janë dy gjëra. Për një arsye, istighfari ka përparësi mbi pendesën.
जो खुदा से हासिल की जाती है। Domethënë istighfari bëhet më së pari, तौबा अपने कदमों पर खड़ा होना है। sepse istighfari është kërkimi i ndihmës dhe i fuqisë मदद और कुव्वत मिलती है që vijnë prej Zotit dhe pendesa është kur robi ngrihet në këmbët e tij. अल्लाह ताला के आगे आंसू बहाए जाते Pra, përmes istighfarit njeriu fiton ndihmë हैं। मलौनी से dhe fuqi prej Zotit. Dhe për të fituar ato, robi duhet të derdh lot para Zotit. अल्लाह ताला से मांगो, Duhet të pastroj zemrën nga çdo përzierje तो फिर e kësaj bote. Prandaj, का दूसरा कदम जो ky bëhet më së pari. तौबा है, जो अपने पाँव Kur arrihet ai, pastaj hapi i dytë është teuba, तौबा के लिए भी फिर मुस्तकिल मिजाजी से që do të thotë पार करते हुए të qohesh në këmbë me vendosmëri. Por edhe për ta mbrojtur tauben, इजराज के रवाज है, vazhdimisht duhet të bësh istighfar. बल्कि पहले इस्तिग़फ़ार से कुव्वत हासिल करो, Istighfari nuk është thjesht të kapësh veshët edhe të thuash astaghfirullah, astaghfirullah apo tauba, tauba. और जब ये हासिल हो Por duhet që përmes istighfarit së pari të fitosh fuqinë prej Zotit, të arrish në nivelin e duhur कि आदतुल्लाह यही ku mund të gjesh afrimin e Zotit, चाहेगा, ku mund të anosh më shumë nga veprat e mira. Kjo është teube. फिर इस कुव्वत के बाद Edhe kur arrihet ajo, atëherë përsëri duhet ta mbrosh atë po me istighfari. पैदा हो जाएगा। Mesiu premtuar Islam thot, kjo është praktika e Zotit, që kur i kërkon ndihmë, ai të jep një fuqi, जो सालकों के vetëm përmes së cilës mund të ngrihesh në këmbët e tua dhe do të fitosh një forcë për të bërë veprat e mira. Kjo quhet tubu ilej. Pra, normalisht kështu janë renditur ato dhe në këtë rrugë robi është këshilluar t'i kërkojë ndihmë Zotit në çdo situatë. Çfarë mund të bëj robi derisa nuk gjen fuqi prej Zotit? करोगे और फिर Tëube i mundësohet pas istighfarit. Nëse ai nuk bën istighfar, atëherë mbani mend, fuqia e pendesës do të vdes. Nëse do të bëni istighfar në këtë mënyrë e do të fitoni pendes nga kjo rrugë, atëherë rezultati që vjen është yumattiukum mata'an hasanan ila ajalin musamma, që është përmendur në këtë ajet. Do të thënë, do t'ju jap të shijoni kënaqësi të bukura deri në afatin e caktuar. पालोगे। हर एक हिस्स के लिए एक दायरा है। Kjo është praktikë e Zotit. Nëse do të bëni istighfar dhe pendes, atëherë mund të arrini nivelet tuaja të duhura. Çdo fuqi njerëzore ka një cak. कुव्वत हासिल करने Do të thënë, të gjitha fuqitë e njeriut kanë kufitë e tyre. उसके लिए एक दायरा है जिसमें वो मदारज तरक्की को मदारज Duke qenë brenda tyre, njeriu mund t'i përdor ato fuqi. एक दायरा है जिसमें वो हर इंसान Thot, अपनी तरक्की के दर्जे जो हैं çdo fuqi njerëzore ka një cak फरमाया dhe एक आदमी नबी रसूल çdo secili शहीद नहीं हो सकता। sipas बिल्कुल ठीक है। aftësive të tij mund të arrijë cakun më të lartë. फाज़िल दरजात अमर हक है, ये बिल्कुल ठीक है। Çdo njeri nuk mund të bëhet profet, sidik apo shahid. Pra, kjo padyshim është e vërtetë që njerëzit kanë nivele të ndryshme. Pra, thot se është shumë e vërtetë që çdo kush nuk mund të arrijë të gjitha nivelet. Por Zoti thot se duke ndjekur këto metoda, करने से हर एक çdo rob mund të arrijë nivelin e tij të merituar. को पालेगा। यानी इन कामों में जो अल्लाह ताला ने बताए हैं, अगर Do me thënë, kushdo qoftë nëse angazhohet me vendosmëri në këtë punë, और लगे रहना मुस्तकिल nëse vazhdimisht do të bëj përpjekjet e duhura, जो है atëherë ai e arrin कर अल्लाह ताला cakun e tij më të lartë të nivelit. के मुताबिक जो भी उसकी इस्तिताअत है Mesiu premtuar Islam thot, मर्तबे को वो पालेगा। ky është kuptimi i ajetit. इस आयत का Ky është kuptimi i këtij ajeti që thot, कुल्ला ज़ी फज़ल "Wa yu'ti kulla dhi fazlin fazlahu." कि हर एक Do me thënë, वाले शख्स ai do t'i jap çdo të miri shpërblimin e merituar. और जैसा कि बयान हुआ है Pastaj si që është përmendur bekimet shpirtërore, robi të fitoje edhe në këtë botë, do të fitoje edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër.
और अगले जहान में भी मिलते हैं ये फजीलत की वजह से। Pastaj Mesiu premtuar alayhis salam vazhdon të thotë, अगर ज़ियादत लेकर आया है तो खुदा por nëse robi do të tregojë ndryshim अल्लाह ताला të jashtëzakonshëm, तो अल्लाह ताला का फजल है ना किसको कितना। atëherë edhe Zoti do t'ia jap duke shtuar अगर अल्लाह duke shtuar shpërblimin prej tij. इंतहा बढ़ाकर देना चाहता है Sepse kjo vjen vetëm nga bekimi i tij. Nëse istikfari dhe pendesa e robit अल्लाह ताला shumë fishohen, atëherë edhe Zoti do t'i shpërblej robit duke e shumë fishuar shpërblimin. कि मुजाहिदा हो इस्तिगफार हो तौबा हो फिर बढ़ाएगा Por kushti i parë është që robi duhet të përpiqet të bëjë istikfar, पालेगा të bëjë pendes, तो उसका हक है। vetëm atëherë ja shton Zoti. फजल की इजाफत मलक की है Mesiu premtuar alayhis salam thotë, अपने क्योंकि kështu robi do të gjejë shpërblimin e tij, që është haku i tij. इजाफा है सिर्फ Në këtë ajet fjalat dhil fadl, domethënë çdo të miri tregojnë që Zoti nuk do ta lër pa shpërbluar. और ये बहरहाल है कि अल्लाह ताला इस्तिगफार करने वालों और अपनी तरफ पढ़ने वालों Pastaj करने वालों Mesiu premtuar Islam thotë, बहरहाल disa njerëz thonë, pse të bëhemi të shenjtë? के जिल Ata që thonë kështu janë, thot Mesiu premtuar Islam, ata që thonë kështu janë mosbesimtar nga brenda. हैं कि बाज लोग कहते हैं Njeriu duhet të punojë, ऐसा कहते हैं बनना है njeriu duhet të punojë në bazë të ligjeve të natyrës që ka vënë Zoti. यानी गुनाहगार हैं काफिर हैं Zoti ka hapur derën e pranimit të pendesës, prandaj robi duhet të përpiqet të hyjë nga ajo. अल्लाह ताला ने कानून बनाया हुआ है इस्तिगफार Çdo kush duhet të përpiqet sipas aftësive të tij. करना चाहिए Pastaj shpërblimi është puna e Zotit बाकी अल्लाह ताला के फजल dhe ai çdo secilit ja jep shpërblimin e merituar. उसकी इस्तिदाद के मुताबिक नवाजता है। अब इस इल्मी और रूहानी बातों के जो बहस थी इसके साथ अब मैं Pas këtyre thënieve të Mesiut të premtuar alayhis salam, që bëheshin fjalë për ngritjen e nivelit spiritual लोग सवाल करते apo shpirtëror, हैं एक ऐसी do t'i tregojë disa gjëra edhe nga takimet që bënte ai me njerëz të ndryshëm. बारे में Shpesh njerëzit बात आती है që vinin në takimet e tij, në mbledhjet e tij, पढ़ा तो i bënin pyetje të ndryshme. पढ़ने का उस जमाने में भी Do të lexoj përshkrimin e një takimi në të cilin do të dëgjoni se çfarë thot Mesiu premtuar Islam lidhur me istikfarin. इंसान की Një njeri e pyeti Mesiun e premtuar, çfarë lutje duhet të bëj unë për veten? के बद Disa njerëz dëshirojnë të bëjnë ndonjë lutje të veçantë. Kështu ishte edhe ai. Hazrat Mesiu premtuar Islam u përgjigj, bëni istikfar sa më shumë. और अगर गुनाह Njeriu mund të qëndrojë vetëm në dy gjendje, गलती का एहसास हो गया ose të mos bëjë mëkate, गुनाह के बद अंजाम से ose vetë Zoti ta shpëtojë atë nga dënimi i mëkatit të tij. इस्तिगफार पढ़ने के वक्त Domethënë, këto janë dy gjendje të njeriut, ose të mos bëjë mëkat fare, ose तो दोनों मानों nëse ai ka kuptuar का वजीफा है। që ka bërë ndonjë mëkat, एक तो atëherë vetëm Zoti mund ta shpëtojë atë nga dënimi i këtij mëkati. और फिर ये Thot, कि अगर हो गया prandaj duke bërë istikfarin, njeriu duhet të ketë parasysh të dyja këto kuptime, të dyja këto gjëra. Kjo është një lutje shumë e madhe. और दूसरा ये Pra, njeriu të ketë parasysh të dyja këto gjëra, e para, të bëj lutje për t'u larguar nga mëkatet, से पूरा नहीं होता dhe e dyta, nëse ka bërë mëkat, atëherë të lutet për t'u mbrojtur nga ndëshkimi. Thot, robi duhet të kërkojë mbrojtjen e Zotit nga mëkatet që ka bërë, dhe e dyta t'i kërkojë Zotit që ai ta ndihmojë atë për t'u larguar nga mëkatet në të ardhmen. Por istikfari nuk plotësohet vetëm me fjalët e gojës, por atë duhet të bëni me zemër. Në namaz bëni lutje edhe në gjuhën tuaj. Kjo është shumë e domosdoshme. Pra, ky është kuptimi i istikfarit. Falja e mëkateve, mbrojtja nga ato, këto janë që përfshin istikfarin. Tani për të ditur se cilat janë mëkatet, ka nevojë që njeriu të studiojë Kur'anin famlar. Hazrat Molvi Abdul Karim sahibi solli një njeri një ditë që e njihte te Mesiu premtuar alayhis salam dhe i tregoi Mesiut që ai miku i tij kishte shkuar
të shumë njerëz të mirë, të dervishët, të shehller të ndryshëm. अव्वल मैं जिस बुजुर्ग Tani erdhi te ju. Mesiu premtuar Islam e pyeti për problemin e tij. Ai tha: मुझ में Hazur, kam shkuar të shumë njerëz të mirë. तीसरे इबादत Kam में दिल नहीं लगता disa të meta. E para, tek çdo kush ku shkoje, pas një kohe unë largohem nga ai, sepse mërzitem nga ai. तुम्हारा बेस E dyta, kam një tëmet, unë përgojoje. E kam si ves. E treta, nuk gjej përqendrimin në ibadet e në adhurim. Kam edhe shumë të meta të tjera. Mesiu premtuar Islam tha: e kuptova problemin tuaj. Smundja juaj kryesore është padurimi. जाम का इंतजार करता Të gjitha të tjera vijnë për shkak të tij. A keni vënë re që njeriu nuk tregohet aq i paduruar në çështjet materiale? हो जाता है Ai me durime pret rezultate. कि पैदा होते Atëherë pse lëshon durimin kur shkon tek Zoti? होते ही कहता है Bujku a pret të korrat që ditën kur e mbjell farat? खुदा ताला के कान Njeriut kur i lind fëmia, a mendon që fëmia të rritet që atë ditë për ta ndihmuar atë? वो सख्त नादान है जो Pra, इस किस्म की edhe në ligjin e Zotit nuk ka vend për veprime të tilla që nuk bëhen me durim. जगह समझना चाहिए जिसको अपने ऐप Ai që dëshiron të veprojë pa durim नजर आ जावे është shumë i paditur. वो शख्स बड़ा खुशकिस्मत है Pastaj, edhe ai njeri është fatlum, i cili të metat e tij i kupton se janë të metat. खुश रंग और खूबसूरत बनाकर दिखाता है Përndryshe, shejtani të metat e njeriut ja tregon duke i zbukuruar. ये बुराई है क्योंकि शैतान तो अपना काम कर Pra, thot se është një gjë e mirë që njeriu të kuptojë se çfarë të metash ka ai, को छोड़कर sepse shejtani atij ja tregon sikur të jenë të mirat e jo të metat. की माफी मांगो बगैर इसके कुछ नहीं है Thot, pra edhe ju mos e lëshoni durimin dhe kërkojini ndihmë Zotit duke u treguar i duruar dhe këmbëngulës, edhe kërkojini faljen për mëkatet tuaja. Pa këtë asgjë nuk mund të ndodhë. छोड़ता नहीं Ai që shkon te ndonjë njeri i Zotit me qëllim që पास जाता है ai ta shndrojë atë me një frymë, ai dëshiron ta pushtojë Zotin, इंसान जाता है ndërsa te Zoti duhet të vi i pushtuar. Derisa njeriu nuk heq dorë nga të gjitha pushtetet, asgjë nuk mund të fitojë. Kur i smuri shkon te mjeku, i tregon lloj-lloj shqetësimesh, por mjeku i bën diagnozën dhe ai përcakton se në të vërtetë cila është sëmundja e tij. हमारा तो ये मजहब है कि इंसान खुदा Pastaj ai fillon ta mjekojë atë. Në të njëjtën mënyrë, edhe sëmundja juaj është padurimi. Nëse do ta mjekoni këtë, atëherë edhe sëmundjet tuaja të tjera, nëse do Zoti, do të zhduken. चाहता Besimi im është që njeriu kur nuk duhet të dëshpërohet para Zotit, edhe t'i kërkojë ndihmë deri कि आखिरी sa i vjen momenti i fundit, momenti i vdekjes. फरमाया कि और Nëse njeriu nuk e zhvillon kërkesën e tij deri në këtë shkallë, nuk mund të ketë sukses. Pra, ky duhet të jetë niveli i durimit që deri në frymën e fundit njeriu të bëj përpjekje. दफा एक दो आप Pastaj Mesiu premtoi thot, por Zoti i Madhërisëm ka fuqi, nëse do ai, edhe mund t'i adhurojë suksesin का ये तकाजा होना në një frymë. राह तलब ने पोइयां रहे Pra, nuk do të thotë që patjetër मिजाजी से दौड़ता रहे çdo kush duhet të pres deri në frymën e fundit. Zoti është i plotfuqishëm, ai mund ta bekojë robën edhe me një sejdë. Mesiu premtuar thot, por sinqeriteti i dashurisë kërkon që robi të jetë i angazhuar në kërkimin e rrugës së Zotit. Domethënë me vendosmëri dhe me vazhdimsi të ndjek rrugën e Zotit. Thot, Sadi thot në një vjesht të tij, nëse nuk mund të arrish tek i dashuri, atëherë parimi kryesor i dashurisë është që të vdesësh në kërkimin e tij, në kërkimin e tij. Sëmundjet janë dy llojshme. दो मर्ज हैं एक मर्ज Njëra është ajo që quhet mustaghi dhe e dyta quhet mukhtalif. मुस्तवी कहलाता है एक मुख्तलिफ मुस्तवी वो Janë dy emrat. का दर्द वगैरह महसूस Mustaghi është ajo sëmundje, dhimbjet dhe मुस्तवी कहलाता shqetësimet e së cilës mund të ndjesh. है और मर्ज मुख्तलिफ Domethënë, ajo ka shenja të dukshme जिनका एहसास नहीं होता dhe njeriu shqetësohet për ta kuruar atë. होते हैं Ndërsa lloji tjetër që quhet mukhtalif
nuk e merr as pak parasysh. Pra bëhet fjalë për sëmundje të fshehta që nuk duken dhe njeriu nuk i merr parasysh ato. Në të njëjtën mënyrë, njeriu mund të ndjejë disa mëkate, ndërsa disa të tjera nuk mund t'i ndjejë ato. Prandaj ka nevojë që gjatë gjithë kohës njeriu të bëjë istighfar para Zotit. Për përmirësimin e njeriu, Zoti ka dërguar Kur'anin famlar. Nëse ligji i Zotit lejonte që njeriu të ketë ndryshim vetëm me një frymë të ndonjë njeriu të i shenjtë, atëherë pse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kalon 13 vite në Mekë me vuajtje kaq të rënda? Pse nuk bëri ndonjë ndikim tek të tillë tek Abu Jehli dhe të tjerët? Do të zgjidhte gjithçka. Lërini Abu Jehlin, po Abu Talibin, të cilin i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e donte shumë. Domethënë Abu Talibin e donte shumë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam për prap ai nuk arriti pra Abu Talibi nuk arriti të pranojë fenë islame. Prandaj padurimi nuk është gjë e mirë, Mesiu premtuar thot, ai përfundon deri në shkatrim. Në një mbledhje tjetër, një njeri i kërkoi Mesiu të premtuar të lutej për larjen e borxhit të tij. Ai tha, Mesiu premtuar Islami tha, bëni istighfar shumë. Ky është mjeti për të shpëtuar nga shqetësimet dhe brengat. Pra, për të paksuar brengat dhe shqetësimet duhet të bëjmë istighfar. Pastaj Mesiu premtuar Islam thot, istighfari është çelësi i të gjitha përparimeve. Por duhet të mbajmë në mend që istighfari mund të hap dyert e përparimit atëherë kur ai bëhet ashtu siç kam përmendur pak më parë, që si njeriu me sinqeritet të plot të përulet para Zotit. Në një mbledhje tjetër, një njeri i kërkoi Mesiut të premtuar Islam të lutej që të ketë fëmijë. Ai tha, bëni istighfar shumë. Me istighfarin falen edhe mëkatet dhe Zoti mund t'ju japë edhe fëmijë. Mbani mend, besimi është një gjë shumë e madhe. Domethënë, nëse bëni istighfar, atëherë duhet të keni besim të plot te Zoti i Madhërisht. Thot, ai që përsoset në besim, vetë Zoti e përkrah atë. Në një mbledhje tjetër Mesiu premtuar Islam thot, njeriu duhet të bëjë istighfar shumë për të shpëtuar nga tmetat e tij. Për të shpëtuar nga mëkatet, istighfari hyn në punë ashtu siç haraçi që njeriu paguan për të liruar nga burgu. Gjatë një takimi tjetër, Mesiu premtuar Islam, duke këshilluar anëtarët e xhamatit tha, disa njerëz goditen nga brengat, nga shqetësimet, të cilat vijnë për shkak të veprave të tyre të këqija. Man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Çdo kush që bën qoftë një vepër të keqe, të vogël, ai do ta shoh dënimin e saj. Prandaj njeriu duhet të jetë i angazhuar në istighfar dhe në pendes. Të mos ndodh që veprat e këqija të kalojnë kufit dhe ta tërheqin zemrimin e Zotit. Kur Zoti i drejtohet dikujt me bekimin e tij, atëherë ai fut dashuri ndaj tij në zemrat e të tjerëve në përgjithësi. Pra, kur Zoti bekon dikë, atëherë edhe në zemrat e njerëzve të tjerë fut dashuri ndaj atij njeriu. Por kur dikush kalon kufit në veprat e tij të këqija, atëherë sapo të shprehet dëshira e Zotit kundër tij, sipas vullnetit të tij, edhe zemrat e njerëzve të tjerë largohen, distancohen prej atij njeriu. Pra, kur Zoti merr vendimin që nuk do të bekojë në një person të caktuar, atëherë edhe njerëzit në përgjithësi largohen prej tij. Por në momentin kur ai përulet me sinqeritet para Zotit dhe i kërkon mbrojtje, brenda për brenda mbillet fara e dashurisë ndaj tij dhe pa u vënë re, njerëzit e tjerë ushqejnë një dashuri ndaj tij. Pra, kur njeriu vetë bëhet zemërgur, atëherë edhe të tjerët largohen prej tij. Por nëse ai kthehet dhe me sinqeritet të plot pendohet dhe bën istighfar, dhe nëse Zoti ja pranon istighfarin dhe pendesën, atëherë si rezultat i tij, vetë në zemrat e njerëzve mbillet një mëshirë e dashuri ndaj tij. Thot, pra pendesa dhe istighfari është një ilaç i provuar, i cili nuk shkon kot kur.
Sot, pikërisht veprat e këqija të njerëzve materialiste janë ato që kanë shkaktuar çrregullime në botë. Liderët që kujtonin se janë të dashurit tek popujt e tyre janë bërë njerëzit më të këqinj në botë. Ndërsa ata që deri tani kanë mbajtur pozitën e tyre dhe ende kujtojnë që populli i tyre i do shumë ata, ka gjasa që edhe ata do ta shohin disfatën e tyre. Pra, ky çrregullim që po ndodh në botë shkakton çrregullime të tjera. Qeveritë që po vijnë sjellin çrregullime të tjera dhe nuk dihet se sa shumë sherre do të ndodhin në të ardhmen. Allahu e di më mirë. Prandaj duhet të bëjmë shumë lutje që Zoti ta shpëtojë botën nga këto çrregullime. Pra, istighfari nëse në njërin anë plotëson adhurimin, që është qëllimi i krijimit të njeriut, istighfari në njërin anë i mëson atij përmbushjen e detyrimeve që ka ai ndaj Zotit dhe ndaj krijesave të Zotit. Bëhet një mjet për të krijuar lidhje të fortë me të dërguarin e Zotit. E shpëton njeriu nga shregullimet e kohës dhe sherret që bëhen në botë, ja mëson njeriu rrugët që e çojnë për të pasur afrimin e Zotit që ja përmirëson edhe botën edhe ahiretën. Atëherë në anën tjetër, istighfari gjithashtu bëhet mjet për ta liruar atë nga problemet personale, siç ju kam treguar në ngjarje të ndryshme se si Mesiu i Premtuar Islami këshilloi njerëzit që ja treguan problemet e tyre personale. Me istighfarin njeriu fiton shumë bekime prej Zotit. Ne Ahmedianëve Zoti na bekoi shumë që kemi pranuar imamin e kohës, i cili na udhëzoi si të gjejmë afrimin e Zotit dhe si të fitojmë pëlqimin e tij. Por për të fituar me të vërtet nga këto gjëra, neve na duhet të bëjmë istighfar vazhdimisht. Puna më kryesore e çdo ahmediani duhet të jetë pikërisht istighfari. Zoti na mundsoft këtë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.